por të mos harojmë që pjesa më e madhe e kontratave të plazheve kanë qenë nga 2 deri në 5 në këtë vit dhe kanë qenë një numër i kufizuar i kontratave që kanë riaplikuar ose kanë filluar nga e para një procedurë të tillë. Cila kanë qenë arsyet e këtij dallimi ndërmjet subjekteve? Sepse janë vendosur dhe u vendos si vjet që do bëheshin një vjeçare, përpos gjithë nismës tjetër pozitive që filloi më herët që u vendosën afate, që nuk u shkelën këto afate, se të mos harojmë që edhe vitin e shkuar kishim u mbyll sistemi dhe u rihap sepse kishte ajde t'i japim edhe njëherë mundësinë. Dhe në këtë mënyrë ti nuk edukon dot me një rregullsi masën e gjerë të atyre që duan të aplikojnë. Dhe arsyeja sepse u vendos një vit, është sepse, ashtu si që dini dhe ju shumë mirë, turizmi, vërtet në strategjinë e turizmit, strategjia e turizmit, ne kemi një strategji zhvillimi turizmit 2019-2023. Por të mos harojmë që strategjia e turizmit është një nga strategjit më dinamike. Dhe njëri nga momentet që është më dinamike është pikërisht zhvillimi i investitorëve të rëndësishëm në sektorin e turizmit. Por kemi dhe disa investitorë ekzistues. Ata investitorë që janë të konsoliduar nuk kanë nga ata investitorë të konsoliduar me struktura hoteliere, me struktura akomoduese, të konsoliduara që ta kenë kontratën një vjeçare. Kanë qenë 2 deri në 5 vjet. Dhe atje ku është dhënë një vit, është që t'u jepet mundësi atyre biznesmenve, atyre që duan të zhvillojnë turizëm dhe të ngrënë struktura të konsoliduara, që të mos u kufizohet mundësia nëse përgjatë kësaj kohe, përgjatë këtij viti, ata do zhvillojnë struktura të reakomoduese.